Shëndetje të ndërruar shikues jeni me emisionin Fakt Plus drejt për drejt këtu në Tribuna Channel. Qeveria e Kosovës ka miratuar projekt ligjim për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për presidentin e Kosovës. Zëvëndos Kryeministri Hajredin Kuqi në mbledin e qeverisë, Deklaroj se këj projekt ligj ka të bëj me një ndryshim në mënyr që të ketë një legislacion të barabart për presidentin e Kosovës si të ishtë zyrtari të lartë të Kosovës nga se me ligjin para prak ka qenë i përjashtuar presidenti i vendit. Si pas ti me këtë nënë barazot ishtë presidenti, ishtë kryetari i kuvendit, krye ministri, kryetari i gjukatës kushtetuese, gjukatës supreme dhe krye prokurorit të shtetit për të biseduar më gjërësisht rrët kësaj teme, por edhe temave të tjera e relevante rrët aktualiteteve në vend të tëftuar në studio, kam e hatë miftara nga Instituti Kosovës për drejtësi. Mirë se vini. Mirë se E përmenda se ligje për që e presidenti Kosovës, pasi të ketë përfunduar funksionin e ti, ka të drejt në pension shumë e cilit është 70% të pagës të cilin e merë tashmaj. Po, dhe më thonë, në vërtet, kjo është plëtsim në ndryshimi një ligjë që është në fuqi dhe që le është miratuar që është në vitin 2010. Për të rejtë sot, dhe rime tani me, me ligjën aplikushëm, kanë përfituar, të më thonë, kërëj ministri, kërëtari këvendit, kërëtari që gëtë kërështetu se supreme dhe kërëpërër i shtetit, me këtë iniciativë, do më thonë, tani në këtë hynë edhe vetë presidenti shtetit. Ajo është në që ka është indikativën këtë fazë është që, dhe më thëmë për të rrësa kemi pasur presidentin Fatmir Sejdiu, presidentin atë i feteja ka një iniciative e tilë një farmire nuk është filluar, për të satani me me thashin president si duket Partia Demokratike Kosovës, më thëmë që ta shfrizaj një farmire rastin që edhe presidentit, po edhe presidentet në të kaluarën që kanë ushtruar funksionin së paku o muaj të përfituin nga, nga kjo skemë. Për të rrësa një në shumë shtetet tjera, Tuk e pasur parasysh kontekstin politik, gjendë e një formirë ekonomike të qytetarëve të Kosovës, atërë si uh, pësëj që qeveria do të duaj të rishikën të këtë qështë e njerë, jo vetëm për të pozita, për të pozita tjera në njërë që të ordra që mund të i përfituin uh, përfesur të lartë shtetëror të janë një formirë në linë me zhvillimin ekonomik të Kosovës me mirëqinën e qytetarëve të, të thjeshtë. Por me gjitha të, në këtë ligje, drejta e përfitimu të unijet të gjitha të ule zyrtarve të lartë të shtetit të cilët kanë më shumë se gjasht muaj. Po, dhe Mandat. Dhe më thonë, kjo është për të gjitha të zyrtarë që ushtrojnë këto funksione dhe funksione të cilët se po ku funksionin e tyre për gjasht muaj. Në atë rrasë e kur ish pozicione si krypë kërora, po kretarë gjikatave, po kryministra, po në rrasë të në konkret ish presidenti Pejet Bacoli, cili nuk ka arritur që ta ushtrej këtë funksion për 6 muajve, nuk mund të përfitojnë nga ky ligj. Do të thonë, një ndërkusht të është që çdo funksion një lartë i lart për, i para para në kët projekt ligj duhet të ketë ushtruar së paku 6 muaj funksionin si presidenti i shtetit, duke përfshirë edhe kritere të tjera që këto pozita të mos jenë tenuar për vepra penale apo uh, në formulën të mos kenë keq përdorur pozitën e zyrtare. Në ato raste kur këtu pozita bingë në nështim e ligjën atër, kja drejt mund të revokohet. Por së paku, 6 muaj është një, një e cila i lejot shumë zyrtarve. Në se vërt... keni par jo? Në vërtet, me kalimin e kohës, ne besojmë që nëse morën për basë, se kjo e legjë ka vinë fuqin në vitin 2010, dhe tani në vitin 2017, në, në, në tërpërfitu së është prapore dhe presidenti shtetit, Uh, mund të themi që bugjeti Kosovës dhe të rëndot me një shumë njërë zakonisht madhe të cilën do të paguaj për eshë funksionar të lartë, pasi që përveç pagës bishtajt për qenëve për ashtë edhe shpenzime tjera, ku më hynë në vitet e para edhe për shpenzime për zyrë, shpenzime për asistent këshiltar, andaj uh, pa dushim se bugjeti të Kosovës do t'i kushtaj një farmyre për të paguar gjithë këto beneficione për të gjithë eshë funksionar të lartë dhe të ata të cilët në ardhme në do të përfitojnë pas përfundimit të mandatit. Dhe sa, sa më me ndonë se është të përbalushme gjithë kjo shumë në bugjetin e Kosovës? Pa dëshim të këpohas për asysh bugjetin e varfër, zhvillimin ekonomikë Kosovë, sikur është se do të ndikoj, po e premena ma eret, kjo është një drejt në familje që është edhe në shumë shtetë tjera, po gjithë se si edhe qeveria edhe kuvendi gjithë mund të ta kenë për bazë mishqinën e qytetarëve, zhvillimin ekonomik, gjendin ekonomik e qytetarëve të Kosovës, në mënyrë që pastaj në formyre të japin një shumë, e cila mund ja të jetë e përballueshme edhe për buxhetin, por e cila në formyre mund të dalë, mund të sigurojnë që këta përfaqësues të lartë të kenë mirëqenie cila mund tjetë pra vërt me qytetarë e Kosovës. Këtu të mos ketë luks. Këtu dhe doja të dilja në këtë situatë që jemi, në këto gjithë procese në cilat po kalem vendi, sa janë të mirë pritura në fakt të thonë ndryshime nga se ju e për cjellë këto fushë dhe i dini më mirë këto procese se si e i cëmë. Uh, vetë faktit dhe më thonë që ne e sëd i kishëm seansen e kuvendit vendit Kosovës, ku ta një maj kanë filluar në shkrimet për një fërmjyre vëtbesimin e qeverisë ndaj në këtë fazë ku vendi i Kosovës nuk është në gjendje të marrë vendime që janë interes për Republikën e Kosovës për qytetarët e saj, siç është miratimi dhe markacioni të cilat lidhet drejt për drejt me lëvizjen e lirë qytetarëve të Kosovës, respektivisht me liberalizimin e vizave, iniciativa të tjera siç janë kanë të me këtë apo me tjera që ndërlidhen me beneficionin e drejt për drejtë apo zyrtar të lartë, ne besojmë se në këtë fazë sapo ku do të, të duaj të mos si altë iniciativa të reja, po këtu të bënë në një kuvend, i cilë në farë mjëre ka një legitimitet shumë të matë e sa so që është kë, i cilë në pas asa so që përshimi mund të jenë edhe ditët e fundit të ti. Po, nga se dhe ditëve të fundit, në seansa plenare kemi pare dhe mungis të deputetve, mungisa e tyre dhe shpesher edhe mos, mos gjitja e kurumit për të vazhduar me pikat dhe për të miratuar projekt ligjit të zilat vinë në kuvend. E, për mëna maherët, një kuvendit cili me një shumicë së paku si koalicion qeveritarë cili ka 1.2 dy tretat në numra, po i cili nuk është në gjendet të miratëj vendimit që janë interes vital për qytetarët e Kosovës, si që është liberalizimi i vizave dhe miratimin i projekt ligjeve apo një farmyre i iniciativa tira që kanë të bëjnë me përfitimit të zërtarëve të lartë nuk le një shqie të mirë tek qytetarët e Kosovës. Andaj një besojmë që në këtë fazë ku vendin besoj do të merret më me shumë më shumë me çështje siç është demarkacioni, me çështjet e tjera që do të rregullonin jetën e qytetarëve dhe në një fazë tjetër gjithashtu të merret edhe me çështje e tjera si janë edhe rasti i miratimit këti të këtij projekti të ligje që në lidhet me beneficionet e funksionarëve të, të lartë. Atëherë sipas jush pse vin këto ndryshime në një situatë të tillë? Po sigurisht se ë uh, kur kemi të bëjmë në radhë të parë me interesat e tila që kemi të bëjmë e funksionar të lartë, sigurisht që edhe të potet, po edhe qeveria një formyre e pjene në dikim të, të tyra, nda edhe mund të inicuim të iniciativa. Si të qoftë, mos e përsejt vetën disa herë, në një fazë të tilë nuk të teshtë të lakmushme dhe nuk leshje të mirë të këtë qytetarët, të këtë publiku, inicimi i, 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 një formyre i plëtsim dushimit të ligjit të tilë. Në fillim të marjes e mandatit, presidenti Kosovës Hashim Thaci kishtë ngritur nevojën për pëllësim ndryshimin e kodit penal. Ndërka që ta njësë fundi janë hequr dy nëjë nësi, kini parë gjithë të ndryshime. Pëllësim ndryshimi i kodit procesurus penale një fanyre ka filluar me iniciative e presidentit Thaci. Minisja drejtsis javëve të fundit ka propozuar një disonene që kanë dhe bëjnë edhe me kriminalizimin e shpifjeve dhe fyrjeve në rastet kur kemi të bëjmë me funksionar të lartë shtetëror, po edhe me një farmyre kriminalizimin e fyrjes në rastet kur kemi të bëjmë me simbolet shtetërore. Ne si Institutit Kosovës për drejtësi kemi qenë një farmyre këndër kësa iniciative, ne kemi kërkuar që kënë iniciativ të danë në debat publik, të shqyrtojt një që iniciative tjilë tjetë në pajtë me kushtetutën dhe ligjenë. Ministria Drejtësis mori një vendim për së dhe konkret të u të nga këto propozime kontestuse dhe ne si i këtë dërë mendojmë që pasë që Ministria Drejtësisë të anime ka filluar, ka të miluar një grupë punus për vlerësimin, një farmyre, rishikimin e sektorit të Drejtësisë në Kosovë, i cili është një iniciativë shumë e që dhe Kosova ka pas nevoj për të, pasë që që nga pas luta Kosova ka miratuar me shumë ligje, që kanë të bëjnë me sistemin e drejtësisë në Kosovë, pas njerë nuk e ka bërë një, nuk e ka ndërtuar një mekanizëm për shtatë shumë lidhër me lërësimin e zbatimit e tyre në praktikë. Varsësisht për të Varsisht, gjetrove të grupit punus lidhër me rishikimin funksional të drejtësisë penale të sistemi të drejtësisë në Kosovë, atër e Ministria Drejtësisë sigurisht të do të me ligjore, me të tani me iniciativa ligjore në plëtsim dryshime në ato fusha ku me ndonë që përshka këtë ligjeve të dopta po ligjeve që nuk që nuk janë këndërthënje me njëra tjetërën ti përqendro. Në këtë fazë ne besojmë që iniciativë drejtësisë do të terrensohet vetëm ligjet që janë të rëndësishme vitale të ligjet që është e domosdoshme në mënyrë që kjo të të rregullohet. Por në fazën që jemi tani, ne mentojmë që tërheqja e iniciativës drejtësisë lidhur me shpifin dhe fyrjen ka qenë një vendim pozitiv dhe besojmë që kjo çështje mund të trajtohet vetëm pas vetëm pas rishikimit të drejtësisë penale. Dërisa është duke u bërë i shikimi këtyre e, e, që, që janë gjetur vrejtjet dhe ju keni qenë mjaft kritik, po ashtu edhe opozita ka qenë mjaft kritike në këtë drejtim. A janë marë parasysha, jenë iftuar edhe ju që të mërni, që ata të marën propozimet e juja? Vërtet, Ministrija Drejtsis ka dërguar të Instituti Kosovës për Drejtsi, po dhe të kërë që tjera draft propozimin fjellestare cili është harduan ka Ministrija Drejtsis, me dalen publik të këti draft propozimi kënë një mobilizim jashtë shumë i shështëri civile dhe akterve tjerë, të cilët një formyre reaguan lidhë me kriminalizimin e dispozitave të që kanë të bëjnë me shpifjen dhe fyrjen, dhe se zutat besojmë i këti reakcioni nga shështëria civile, nga akter të tjerë, Ministria Tricis dhe Utër Haq. Andaj në këtë fazë me vetë faktin që Ministria Tricis është tërhequr, atëherë ne besojmë që për pika tjera që kanë të bëjnë me këtë projekt legjë, du të pritën si hopat e tjenë nga Ministrët e Sisa si do të reagoj dhe si të të veproj. Në këtë fazë që jemi, po flitet shumë për zgjedhjet të parakoshme, ndërkohë që në, në listat zgjedhore, viteve të kaluara në mandatet e kaluara, ka pasur edhe njerës të cilët kam pasur të ngritura akta kuza. Ndërka shtani nga, nga presidenti, më falni, është kërkuar që të hiqen këta njerës nga listat, njerës që janë me reputacion dhe mbajnë pozitat të larta. Uh, edhe për kunder deklaratave që unë ka presidenti që unë nga kretarët e partive politike lidhë me të kriminalizimin e skenes politike, në dëvërtet në praktik nuk është nërmar asë një veprim. Që në nënkuptonë se sot nuk kemi as një farmyre një konsensus gjithë përshirës të politikës të cilet qëtë përmes një kodit etikës apo ndër iniciative tjetër, do të u përmonsënin që personave që janë me akta kuzat që janë procedura penalit të garojnë për pozita, qoftë për deputet, qoftë në dikastet qeveris apo në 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 nivel komunal. Andaj në këtë drejtim, kjo ma shumë do të mbetet në vullnetin e lidhërave politike të partive politike nëse të njëjtit do të ndikojnë që për në këto zgjedhje që të mund të janë të afërta persona me të kaluar kriminale mos jenë pjes e listave apo mos jenë edhe pjes e strukturave qoftë qeveritare apo në tjera përsa i përket aspektit formal nuk nuk është ndërmarrë ende asgjë që me ligj apo me ndonjë akt tjetër kjo çështje të të ndalohet. Sa do të ishte kjo e mirë pritur dhe sa do të ndihmonin këto procesa? Sigurisht që qeverisja që proklamohet spoku praktik në spoku nga literat politik me duar të pastra do të kishte ndikim në rrotë të parë në një qeverisje e cila do të, të ishte në pajtim me praktikat standardet ndërkombëtare ku flas këtë mendoj në qeverisje nga njerës me kredibilitet, njerës profesionistë dhe njerës të cilet nuk ka asë se perceptim se mund të jenë të korruptuar. Vetë fakti që kemi një numër e rëzakonisht madhë të komunave të cilet janë subjekt i akt akuzave për keqë përdim të dyrët urtare, respektivesht për korupcijan, kënë dikën gjith, gjithashtë edhe tek investitor të huaj. Pasë si që ne dëshuim që ambasatat të huaj apo shtetet të huaj atë duan të investojnë në një komunët të caktuar e cila komunë u thicet një kryetari i komunës i cili ka këtë akuzë apo së paku është procedura penale. Për fund, do doja të, të bisedonim edhe rreth gjukatës speciale, lajme të fundit janë se kjo gjukatë para lajmëron se vetëm në fillim të vitit 2018 mund të ngrije në kuzat e para, ndërko që në kur hymë në këtë vit, e kemi, kemi pasur lajme se 3 muj, tre mujore i parë do tjetë periuda kur do të ngritën akta kuzat, pse pëndodhë kja? Uh, në vërtet, ne nuk kemi as gjëzurtarën ka gjukata speciale sa këtë akuzat e para të tjenë në vitin 2018. Uh, nëse këne gjithë tjilët e në dhëtë, atëherë në rrëtë e partë të të, të bëndë tërsisht kretibiliteti i kësa gjukate se është e pavarur në ushtrimin e funksionëve të tyre. Ne në kujtohet në vitin e kaluar kur një farmirë është emruar kretari e kësa gjukate dhe kërët përkurit e cilat kanë thënë që gjithëve primi kësa gjukate nuk të të ndëllidhet pas një një farmyre asë një uh, uh, që është që ka të bëjmë me politikën nditore në Kosovë, andaj ne shpresojmë, në vërtet ne besojmë që kjo gjukat dhe të ushtraj, dhe të filaj me ngritin a këta këtë, me trajtimin e këta kuzave, përgjët të të, të të ngrisa këtë kuzave në momentin që të tjetë tërsisht të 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 funksionale. Ne edhim që, e për, për këndër fakte që në miratuar, Regullat të brendshme dhe të provove nga gjukata ka posur disa pika që letin kontestuar nga dega gjukatës kështu lidhur me këto dhe në këtë fazë të risat të sëqarohen këto dhe të risat të jenë përputhje me kështu në Kosovës edhe gjukata nuk është funksionale. Andaj, ne dyshojmë që gjukata mund të në të lidhë pushtrimin e funksionive të tyre me zgjedhet lokale apo të përgjeshme në Kosovë. Nëse një zgjedhet të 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 ishte faqësi, pasi që të të ishte një sinjal që edhe kjo gjukat një farë njëre uh, uh, e tyre do të ushtoj vazhësisht se që ka ndodhë dhe s'kene në politike në Kosovë, uh, respektivesht në zëtë të, të ndërlidhej me zgjedhet komunale apo për të përgjithshme. Ndërka që kryetarja e kësaj gjukate, thotë se do të ketë bashkëpunim me gjukatën ku shtetuese për ndryshimet ligjore të mundshme dhe për mbrojtjene dëshmitarve. Sigurisht se kjo gjukat e ka probligim që të ketë bashkëpunim dhe ti merë për bazë rekomandimet të gjukatës kushtetusër lidhën me nenet apo lidhën me dispozitat kontestuse që bjenë në kundështim me kushtetutën e Kosovës, ku një fush shumë rëndësishme është edhe mbrojtja siguria e dëshmitarve. Andaj, për më nda maheret, dirisatës që arrojët kjo me gjukatës kushtetuse dhe gjukatës lidhën me miratimin e regullove të mbranshme në pajtim të plot me që shtetutën e Kosovës, atër dhe gjukata nuk të tjetë tërësirët funksionale dhe nuk të të mund të ushtre funksionet e vetë, respektive shtetë jetë në gjendet e pres aktakusat e para që mund të vinë nga prokuroria. I gjithë kujtë proces, sa mund të zgjas? Tani më varet, është qështë, janë qështje teknike që të të thëtë varësish se sa të tjenë efikas, sa të të kënë takime, bashkëpunim, gjukata, kushtetutë se që është në hangë, respektive shtë me gjukaten speciale, dhe deri sot të diskutojnë informirë të vinë pa item se dispozitat e kontestuara që janë kundërshtim me konstitutën të jenë në rrethet të, të ridraftohen në mënyrë që pastaj të përgjigjen kërkesave të rekomandimeve që ka dhënë gjykata kushtetuese. Sigurisht varet se sa do të jenë efikas, kjo mund të zgjasë javë, po edhe muaj. Po në momentin do të thotë që të miratojnë këto nga gjykata kushtetuese të japin pëlqimi, atër pas 7 ditë, domethënë, gjukata mund të jetë tërzisht funksionale dhe është e gashme që të ju funksionet e veta. Dhe për fund, sa mund të dëmtoj kjo skenën politike në Kosovë? Po flitet shumë për lideret që tashme mbajnë postet të rëndësishme brenda partive. Në këtë fazë, në jedim që spaku në baza sa që është në milu kjo gjukatë që ndëllidhet me raportin e senatorit Dik Marti, varësirë se prokuroria sa ka mundur të gjejë prova dëshmi lidhë me personat e përmendur, vërsisht se kush mund të jenë subjekt të aktakuzove në pastajt dhe të arrestimit nga kjo gjukat, sikrësht të të ndikoj edhe në skinën politike. Por në këtë fazë, që se si kjo pun imbetet prokurorisë, cila me dëshmi me prova pastajt edhe të të ndikoj se këndaj kujtë të të ngritën. Unë ju falenderoj shumë që i shetë në Fakt Plus. Lutëm. Falemderit që ku të ndëruar për vëmendjen tuaj, ju njëftoj që edhe më tejtë vazhdoni të shëndroni me programet e Tribuna Channel, pas pak, pas dit në Tribun me Mirjetën, Miru Pafshim.